Me kohën e kufizuar që kam dispozicion sot doja të shoja dy pyetje publike. Pyetja e parë. Përse propozimi ambasadës amerikane për ndryshim sistemi është mbajtur i fshet? Në këtë vend ku edhe një foto me ndërkombëtarës shihet si sukses i madh, në këtë vend ku çdo dështim politik justifikohet me thirrjet e ndërkombëtarëve për ulje në tryezë diskutimi, ky propozim konkret për lista të hapura është mbajtur i fshet. Të treja partitë që janë gati të vriten, të shahen për një deklaratë më të thjeshtë, kanë dakordsuar në fshehtësi mbajtjen sekret të këtij propozimi dhe jo hedhjen e tij në diskutim publik. Pyetja e dytë, e cila është më shumë përgjigja e pyetjes së parë. Përse Edi Rama dhe partitë jashtëparlamentare kanë kaq frikë nga ndryshimi i sistemit? Zonja Spiropali herën e kaluar na u drejtuar duke na thënë që ju nuk e dini çka kërkoni dhe që ky sistem është demokratik. Elis, ti dhe unë në këtë parlament nuk jemi nga votat e qytetarëve. Jemi për shkak të zgjedhjeve ose çmendurive të kryetarëve tan. Unë kërkoj që ti dhe unë të votohemi nga qytetarët për të ardhur në këtë parlament. Dhe unë jam i bindur që ti fiton ndërmjet socialistëve për të rikthyer në këtë parlament. Dhe këtë e themi sinqeritet. Ai ti ja të gjithë deputetëve të pavarur që kanë ai minutë, bëhet 2 minuta. Dëgjoj. Por gjithashtu Elis, unë jam i bindur që ti sot e mbron fort se je i bindur për preferencën politike të kryetarit të partisë tënde ndaj teje. Ti je i bindur që radhës tjetër do jesh ndër të parat në listë. Pyetja ime Elis është shumë e thjeshtë. Po sikur ai kryetari yt të ngrihet me orë të këqija, ditën e dorëzimit të listave në KQZ, orën e fundit pikërisht ndaj teje, dhe ti ta gjesh veten në fund të listës. Dhe para teje të jenë socialist të njohur që vente Partia Socialiste duke pyetur qytetarët në rrugë se ku është ajo, si Besa Shahini, Gent Caka e plot kërën të sallë. Si do ndihesh ti? Dhe në nuk është ky problemi yt, si do ndihen socialistët që duan të zgjedhin ty në këtë parlament, se ti ke një histori me këtë parti? Këtë po kërkojmë ne. Ne jemi shumë të qartë në atë që po kërkojmë. Një sistem demokratik ku vendosin qytetarët a vim ne këtu dhe jo kryetarët e partive. Unë jam i gatshëm që sot të votoj propozimin amerikan. Hidheni në diskutim publik dhe që sot unë jam i gatshëm në këtë parlament të shpreh publikisht votën time pro propozimit amerikan. Mos keni frikë. Faleminderit.